Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit. Prokuroria e Tiranës zbuloi një skemë abuzimi në spitalin onkologjik të Qesutës, ndërsa 7 mjek janë në hetim me masa sigurie. Ata nuk u ofronin shërbime pacientëve, duke u orientuar në spitale private. Hetimet treguan se edhe barnat spitalore për tumorin shiteshin në farmaci deri në 1500 euro, ndërsa një aparat kobaltoterapie në spitalin onkologjik nuk u vu në punë prej 3 vitesh. Një skemë abuzimi me pacientë sëmurë me tumor zbuluar nga Prokuroria e Tiranës në Spitalin Onkologjik në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Për 7 mjekë të onkologjikut janë dhënë masa sigurie. Arrest në shtëpi është caktuar për mjekun Edmond Gashi, i cili dyshohet është dhe organizatori të gjithë skemës. Sipas organit të akuzës, në bashkëpunim me njëri tjetrin, mjekët specialist dhe koordinatori i spitalit orientoni pacientët e diagnostikuar me sëmundje tumorale në klinika private me qëllime përfitimi. Pacientët e onkologjikut nuk merrin shërbimin në spital, por orientoheshin te klinika Megis e mjekut Gashit, të cilën e kishte të regjistruar në emrin e babait të tij. Gjithashtu, hetimet treguan se në spitalin onkologjik u instalua një aparatur kobaltoterapie për trajtimin e të sëmurëve të diagnostikuar me sëmundje tumorale, por ajo u la jashtë kushteve teknike, duke mos u vendosur brenda një bunkeri për mbrojtje nga rrezatimi radioaktiv, siç parashikohet në rregulloren e përdorimit të lëndëve atomike. Sipas prokurorisë, që nga viti 2021, kur ky aparat ka mbërritur në Shqipëri dhe deri më sot, ai jo vetëm që nuk është shfrytzuar, por është lënë në kushte të papërshtatshme, duke u bërë burim rreziku ndaj vetë personelit mjekësor si pasojë e rrezatimeve të mundshme që emeton kjo pajisje. Prokuroria ka zbuluar gjatë hetimeve se këta persona mund të jenë përfshirë dhe në nxjerrjen e ilaçeve të spitalit në farmaci private, ku dërgonin pacientët për t'i bler ato. Gjatë kontrolleve në disa farmaci, janë gjetur barna për të sëmurët me tumor, që janë vetëm për përdorim spitalor. Ngjarja e sotme patjetër që të krijon një neveri të madhe, mbi të gjitha kur bëhet fjalë për jetë njerëzish, mbi të gjitha kur flasim për punojësit e sistemit shëndetësisë, të cilët misionin e tyre primar kanë humanizmin, shpëtimin e jetëve të njerëzve, ndihmën shëndetësore për ta. Është një ngjarje pa precedent. Jam e neveritur nga kjo histori. Të gjithë personat përgjegjës do të ndëshkohen sipas ligjit, sipas procedurave administrative dhe të jetë e qartë një herë për gjithmonë që këta lloj personash nuk mund të ndosin bluzat e bardha. Këta lloj personash nuk përfaqësojnë bluzat e bardha, që punojnë me profesionalizëm në gjithë Shqipërinë dhe këta persona nuk kanë vend në sistemin shëndetësor publik. Gjykata e apelit të posaçëm la të pandryshuar dënimin për Fredi Belerin. Kryetari i zgjedhur Irmarës do të qëndrojë në qeli deri në vjesht pasi apeli e dënoi me 2 vite burg. Fredi Beleri u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve vendore të vitit 2023 dhe u shpall fajtor për korrupsion në zgjedhje. Alfred Beleri, kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës, u dënua përfundimisht me 2 vite burg nga gjykata e apelit të posaçëm. Të martën gjyqtarë Daniela Shirka, Ilirena Oldashi dhe Dimitër Lara e shpallën fajtor me vendim të formës së prerë Belerin për akuzën e korrupsionit në zgjedhje, duke rrëzuar pretendimet e tij për pafajsi. Vendimi u la në fuqi për të njëjtën akuzë edhe për bashkëpunëtorin e tij Pandeliko Kaveshi, por ndryshe nga Beleri, ai u dënua me 4 vite shërbim prove për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Për herë të parë në këtë proces ka folur edhe ambasadorja greke në Shqipëri, Konstantina Kamici, që nuk i kurseu edhe kritikat për sistemin e drejtësisë, sipas diplomatës greke, edhe pse qytetarët e Himarës zgjodhën të përfaqësohen nga Beleri. Bashkia drejtohet momentalisht nga persona që nuk janë votuar prej tyre, po kështu ajo tha për mediat se Beleri është antar i zgjedhur i Parlamentit Evropian dhe si i till duhet të ketë mundësi të paraqitet në punimet parlamentare, duke nisur që nga seanca e parë e korrikut. Beleri u arrestua në 12 maj të vitit të kaluar, vetëm 2 ditë para zgjedhjeve lokale, ku nga qelia më pas ajo shpallet edhe fitues, por i është refuzuar leja për të betuar përballë Këshillit Bashkiak të Himarës. Deri më tani i ka kryer gati 20 muaj qëndrimin në qeli dhe pritet të përfundojë dënimin në muajin tetor.
Por pavarësisht belerit në Burg të shpallur fajtor për blerje votash, Partia Demokratike kërkon zgjedhje të lira dhe të ndershme në vitin 2025. Në një rezolutë që pritet miratohet, thuhet se demokratët do të kërkojnë edhe qeveri teknike. Bashkimi i opozitës Red Berishës arrestuar shihet si prioritet para zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Një PD e bashkuar rreth një lideri që ndodhet në izolim. Ky është synimi demokratëve shqiptar të cilët do të njoftojnë zyrtarisht një rezolutë të re në Këshillin Kombëtar, pasi vula dhe logo e kësaj partie i kaluan Sali Berishës. Pas largimit e Enkelejda Libeaj dhe disa opozitarëve të tjerë nga ky grupim, partia kërkon një zgjidhje emergjente, një vit përpara zgjedhjeve parlamentare të 2025-s. Në një dokument me tre faqe, PD citon se do të përpiqet për të krijuar një qeveri teknike, megjithatë burime për ABC News thonë se ende mes demokratëve po diskutohet për emra konkret që do të propozohen. Sipas shkresës, synohet rotacioni politik dhe zgjedhje të lira dhe të ndershme, edhe pse këtë të martë kandidati nga listat e koalicionit Bashkëfitojmë të Berishës Fredi Beleri u dënua me 2 vite burg nga gjykata e apelit në akuzën e shitbleris së votave. Ndër të tjera, citohet dhe garantimi i votës së diasporës, e cila ka mbetur peng për shkak të reformës zgjedhore, në një mosdakordësi mes majorancës e opozitës, e cila vijon zvarritjen prej 2 vitesh. Si pas rezolutës së Partisë Demokratike, vendi duhet bëj përpara me plotësimin e kushteve për integrimin në Bashkimin Evropian, por kjo forcë politike bojkoton përfshirje në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion, i cili mbështetet nga ndërkombëtarët. Ky skenar është i njëjtë me atë të punimeve për reformën territoriale në 2014-ën, kur opozita pas bojkotit dhe thirrjes së institucioneve të Bashkimit Evropian krijoi gjithë përfshirje politike. Një dit pas shpërthimit në det të bombullës oksigenit, është identifikuar viktima. Bëhet fjalë për 52 vjeçarin Armando Nelaj nga Saranda, ku prej 13 vitesh, a i ushtronte biznes në fushën e ndërtimit në një kompani të mjeteve të rënda. Natën e sënës a i u zhyt në det për të peshkuar në afërsi të portit të Sarandës, por nga shpërthimi bombullës oksigenit pësoj dëmtimet të shumta. 52 vjeçari u nxor nga dy turistuaj që ishin në një anije të ankoruar në radhë dhe u transportuan në spital, por nga plagët e shumta ndroi jetë pak momente më vonë. Policia e Sarandës po heton për shkaqjet e kësaj ngjarje, ndërsa është ngritur edhe një grup hetimor nga prokuroria. Pesëmbëdhjetë call centera në Shqipëri dhe Itali funksiononin si mjete për të zhvatur xhepat e qytetarëve. Njëmi italian ka rënë viktima të këti mashtrimi të zbuluar nga prokuroria e Milanos, por në pranga nuk ka ende asnjë person. Pasi u merrnin të dhënat qytetarëve italian, autorët e kësaj skeme i zhvatnin ata me fatura fiktive të energjisë elektrike për të cilat u thuaj se ishin debitor. Një hetimi prokurorisë e Milanos në bashkëpunim me prokurinë e posaçme ka zbuluar një skemë mashtrimi, ku viktimë ka mbetur më shumë se 1000 qytetar italian. Bëhet fjalë për mashtrimin përmes pagesave të faturave të energjisë elektrike, që realizohen nëpërmjet call centerave në Itali dhe Shqipëri. Mashtrimet kanë nisur përmes telefonatave, ku fillimisht janë mbledhur të dhënat e viktimave, të cilët ishin të bindur se po flisin me punonjës të autoritetit regulator për rrjetet e energjisë dhe mjedisit në Itali, apo me kompanitë energjisë, me të cilat kishin lidhur kontrata të rregullta për furnizimin me energji elektrike. Pasi nënshkruaj kontrata e re, aplikohej edhe skema e mashtrimit. Qytetarëve të ndryshëm italian që kishin firmosur kontratat fiktive, ju bëhej presion për të paguar pagesat, me pretendimin se kishin fatura të prapambetura të papaguara dhe nëse ata nuk i likuidonin në kohë, i kërcënonin deri në ndërprerjet e energjisë elektrike. Gjatë kontrollave të ushtruara janë gjetur edhe kopje të kontratave të rreme, si dhe listat të përditësuara të përdoruesve rezidencial që më pas do të kontaktoheshin për lidhjen e kontratave të energjisë elektrike dhe gazit, por në mënyrë fiktive. Gjykata e posaçme vendosi 90 vite burg për 10 personat e arrestuar për laboratorin e kokainës në Frakull 2 vite më parë. Ata u shpallën fajtor për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike, armbajtje paleje dhe grup të strukturuar kriminal. Mirë, jemi rikthyer sërish në program, me mua në studio është bashkuar avokati i njohur, zoti Romeo Karam. Avokat, faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Faleminderit ju e si gjithmonë. Avokat, sot gjykata e apelit të posaçëm ka dënuar me 2 vite burg Fredi Belerin për blerje votash, një vendim ky i formës së prerë. Por avokat, çfarë do të thotë ky vendim për Fredi Belerin si kryetari zgjedhur i bashkisë së Imarës?
Mendoj që nuk është më një kryetar i zgjedhur. Dilema ka marrë fund, ai dënuar me formë prerë, drejtësia ka folur, i ka dhënë fund të gjithë këtij debati jo konstruktiv, nuk i ka shërbyer as klimës këtu, as me Greqinë dhe as me Europën mbase. Dhe do të kemi brenda sipas ligjit dhe kushtetutës do të kemi brenda 2 ditësh shpallje nga presidenti Besoi të datës zgjedhjeve, jo më shpejt se 30 ditë dhe jo më vonë se 45 ditë. Ktu përfundon çështja Beleri lidhur me zgjedhjet. Por avokat, a e pengon ky dënim në Shqipëri Belerin për të qenë eurodeputeti i Greqisë në Parlamentin Evropian? Pra, a merret parasysh ky dënim i Fredi Belerit në Shqipëri nga instancat evropiane? Pavarësisht që duan ta paraqesin si një person që është dënuar politikisht, ka qenë një gjykim i cili është ndjekur me detaje nga të gjitha palët, transparent. Edhe pse kanë dashur të interferojnë shumë struktura, ndjenin time edhe shërbimet inteligjente të huaja. Unë mendoj që do të ketë një Kosovë u përdor nga politika greke. Shërbime inteligjente të huaja që mendoj, janë armiqësore me vendin tonë? Tani, unë mendoj kështu, do të them që kështu ka qenë. Nuk ka pasur ndërhyrje, po për marrë një rast, kanë dalë të dhënat e grupit operativ nga institucionet lisbatuese të Vlorës, që nuk duhet dilin. Spaku e ka parë dhe gjykata posaçme me shumë kujdes, mesa e kemi parë. Kanë qenë në vëmendje të shtuar të të gjithë aktorëve të ndryshëm, të brendshëm dhe të jashtëm. Politika këtu një pjesë është treguar pa duruar dhe me tendencë për të ndezur një tension për mua anti-shqiptar, po dhe anti-grek, njëkohësisht. Politika e keni fjallën për politika, ata që e kanë kandiduar? Politika, fatkesisht, opozitare. Dy personat e cilët janë në gjendje të tillë që shohin si shpëtim vetëm destabilizimin në të gjitha format. Pra nuk kanë mëshirë kë ky vend edhe për ta futur në probleme me aktor të tjerë ndërkombëtar, vetëm për shpëtuar vetë. Dhe kemi thënë, dhe kështu po del, hapat e tyre janë vetëm për politikë destabilizuese. Por një pjesë e politikës tjetër, unë jam kritik për qeverisjen lidhur me problemet brenda vendit në shumë hapa, mos të më 99 hapa, por është treguar e duruar dhe majoranca nuk është përfshirë në debatin lidhur me drejtsinë. Pra, është treguar e duruar për të lënë të flasë drejtësia. Besoj se drejtësia foli dhe ata jashtë ata shohin që kanë midis në mesin e tyre të serviru nga Greqia, nga politika e nxituar greke, e cila retorikën e Ballkanit që është diçka primitive për Evropën perëndimore sot, kanë serviru një person që është dënuar disa herë, jo një. Për shembull, dhe nuk besoj se është në nderin e Greqisë edhe të Parlamentit Evropian të ketë njerëz të tillë në gjirin e saj. Për shembull, ambasadoria greke sot, ambasadoria greke në Shqipëri, duke kritikuar në një farë mënyrë drejtësinë shqiptare, ka kërkuar lirimin e Fredi Belerit në muajin korik, për të bërë betimin si eurodeputet në Parlamentin Evropian, por ndërkohë dënimi i tij mbaron në vjesht, avokat. Çfarë shansesh apo mundësish, le të themi ligjërisht, ka Fredi Beleri që të lirohet para se të përfundojë dënimi? Si person i dënuar përsëritës për veprimet bëra me dashje, nuk fiton lirimin me kusht. Lirimi me kusht në bazë të nenit 64 Kodit Penal e katë përcaktuar kur bën 2/3, duke llogaritur gjendën e arrestit, mund të jetë afruar kohës së 2/3, nuk po hyn në këtë pikë. Por avokatët mbrojtës të Fredi Belerit mund ta kërkojnë lirinë me kusht duke pranuar vendimin e saj. Ai rezulton këtu edhe për një dënim tjetër që nga 2003 dhe që nuk e mori pafajsinë, pra është përsëritës. Nëse zbatohet ligji si duhet, ai nuk mund të lirohet. Pavarësisht se kush e kërkon dhe me çfarë kritike kërkon etj etj, këtë radhë sistemi i drejtësisë shqiptare ka lënë një provë, por mua si personin provat tjetër, që orientohem dhe nga ligji dhe nga parimet dhe asgjë tjetër. Shqipëria po fillon të jetë reciproke dhe ky debat nxiti reciprocitet
fatkesisht Greqia do filloj, për Greqin, jo për ne, do filloj të humbi teren në raportin me politikës saj me Shqipërinë. E nxiti vetë reciprocitetin, ja bëri zmedin, tani nuk ka më njerëz Shqipëri që tolerojnë për hir të interesave meskine dhe të halleve përditshme shqiptare, më në kuriz politika të tilla patronazhimi dhe nga të huaj dhe vasaliteti nga shqiptarët. Shqiptarët duan të jenë digitos dhe të përfaqësohen nga një politik minimumi reciprok. Por avokat, çfarë kushtesh duhet të plotësoj Fredi Beleri për të fituar lirin nga gjykata dhe sa kohë në fakt zgjat një proces i tillë? Unë nuk e përcaktoj tani sakt procesin sa do zgjasi se varet nga gjykatat. Radh parë duhet kishin një sjellje të mirë për treguar që dënimi i dhënë e ka kryer objektivin e vet për edukimin e personit dhe për riadaptimin e tij në shoqëri si një njeri i devotshëm. Fakti që e ndalon ligji për persona të dënuar në mënyrë përsëritur për vepra penale të bëra me dashje e rëndon pozitën e tij. Nuk e di si do të trajtohet nga gjykata dhe për të mbetet për të parë. Si e patë ju, le të themi, reagimin e sotën të ambasadores greke në Shqipëri, e cila ka kritikuar drejtsinë shqiptare? Po, atëherë mua si qytetar më nxit të them që ne duhet të fokusohemi për të dëgjojmë gjitha kritikat, nëse ka kritika. Radh parë ne do të mbrojmë suverenitetin e Shqipërisë dhe brenda Shqipërisë suverenitetin e sistemit drejtësisë. Ne do të bëjmë një shtet ku drejtësia thot fjalën e vet pa u prekur nga asnjë aktor. E dyta, shqiptarët duhet të mësojnë në përshkolla historinë e tyre dhe duhet të themi me plot gojën që ne duhet të ngrejmë zërin për të gjitha genocidet që janë bërë këto, të paktën këto 130 vjet, 140 vjet ndaj shqiptarëve, sidomos në Ballkan. Dhe midis tyre genocidin Çam. Nëse ne ngrejmë zërin për person i cili në mënyrë të jashtëligjshme u kandidua dhe nuk duhet kandidoje, dhe fatkesisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk bëi detyrën e tij, dhe la topin derë te drejtësia, domethënë, dhe i kapëm me presh në dorë, duke dhe gjykimi e vërtetoi të punë, një person i cili ka dashur të blerë vota, dhe janë edhe dëshmitarët, edhe provat e të gjitha, në mënyrë të pamohueshme, ne duhet të ngrem stekën të politikës brendshme të jashtë. Ne shqiptarët nesër duhet përfaqësohemi patjetër me njerëz të tipit Plum Xhufit në Parlamentin Evropian. Ta çojnë zërin e të vërtetave historike atje në Parlamentin Evropian. Ne nuk mund të tolerojmë jo vetëm humbjen edhe denigrimin e popullsive tokave pafund, po edhe të humbim suverenitet në këtë rrip toke që na ka ngelur mbas mira kafshimesh shoviniste nga fqinjët, dhe i djetë të cilë duhet të regoheshin pak të më të moderuar me këtë Shqipëri që po aspiron të hyrë kratyre në Europë. Pra e quaj politik të vjetër dhe retorik të vjetër të ambasadores greke, e cila duhet mësoj që Shqiptarët janë një vënd sovran dhe mi gjitha duhet të ndërtojnë një drejtësi si që e kërkon parimi shtetis drejtës të ndarë nga pushtetet tjera. Avokat, të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në orë. Kënaqësi si gjithmonë, Emilia. Mirë, do të doja që së bashku të shikonim shkurtimisht edhe disa nga titujt kryesor të medjave online. Doja që ta nisja fillimisht me abcnews.al, e cila në faqet të parë të saj ka lajmin me titull "Ishim pasqyra e popullit shqiptar, Silvino u larguam më të fort nga sa mbëritëm." Doja të ndalesha më tej tek një tjetër e përditshme, tema, faqen e saj të parë, e hap me lajmin me titull "Turpërimi që Armando Duka i bëri kombëtares në Rinas, vet kaloi tek VIP area dhe lojtarët te pasagjerët e thjesht." Mëtej, javanews.al, faqen e parë të saj hap me Slovenia, bën arritjen historike, Anglia ndalet në barazim pa gola, danezët i kthejnë serbët në Beograd. Doja të ndalesha mëtej tek një tjetër e përditshme, ku ajon e hap faqen e parë
të saj këtë mbrëmje me lajmin me titull Mazniku, reforma administrative e jashtëzakonshme agron në Haxhi Mali, qytetarët nuk janë komod me këtë reformë territoriale dhe administrative. Doja të vijoja me lexo.al. Skandali tek onkologjiku, ministri Akoçiu, të gjithë personat janë shkarkuar, nuk mund të mbajnë më bluzën e bardhë. Është ky lajmi kryesor në lexo.al, ndërkohë doja të vijoja më tej me agjensinë telegrafike shqiptare, e cila faqen e parë të saj hap Euro 2024, Slovenia kualifikohet pas barazimit me Anglinë, Danimarka kualifikohet pas barazimit me Serbinë. Me sa duket, vëmendja kryesore janë pikërisht tek lajmet e sportit, tek europiani. Mëtej, Kosova Press, faqen e parë të saj hap me Kurti, pre delegacionin Gjerman, u bën thirje të ulumtojnë mundësit që ofron. Doja të ndalesha dhe tek një tjetër media, media e Maqedonisë së Veriut, ora 24, faqen e parë të saj hap me Kuvendi miratoi ndryshimin ligjin për energjin, i cili do të parandaloj rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Ishin këto dhe disa nga titujt kryesor të mediave online, ndërkohë këtu kemi ardhur dhe në fund të këtij programi. ABC News sigurisht është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të lexoni të gjitha lajmet në kore reale, por gjithashtu po në kore reale na dëgjoni dhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.